Pas 9 vitesh në drejtimin e forcës më të madhe opozitare në vend, Lulzim Basha dha durheqjen nga drejtimi i Partisë Demokratike. Ky hap pas i ti erdi pas kërkesës së pjesës dërmuese të demokratëve, por edhe besnikve të ti, pas një serie humbjesh, vulën e të cilave e vendosi 6 marsi, ku PD doli forcë tret. Atë që kishte rezistuar ta bënde më parë, Basha e bëri për pak minuta, në një fjalim të shpejt për para deputetve dhe kryetarëve të degve, ku argumentoi arsyet e largimit. Kanë vendosur të hedhë një hap pas, duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Me qëllim dhe i vendosur për ndihmuar për ringritjen dhe bashkimin e demokratëve dhe Partisë Demokratike si shpresa e vetme për shqiptarët. Por mënyra se si e dha durheqjen la pas dyshime se Basha po luan një lojë me anë të së cilës kërkon të fitoj kohë dhe rikthehet sërish në krye të PD-s. Mënyra se si ai u largua la pas shumë pikpyetje dhe hije dyshimi për mbajtjen e partisë nën kontrollin e rrethit të ngushtë të besnikëve të tij. I pyetur nëse do rikandidoj sërish për të drejtuar PD-n, Basha u shmang duke mos dhënë një përgjigje konkrete. E bash do komunikojmë në ditët në vazhdim. Nga ana tjetër me lëvizjen që bëri, Basha u duk se e la topi në fushën e Sali Berishës. Në rezolutën e lexuar nga kryetari i komanduar Enkelej Dali Beaj, binte në sy kërkesa për të larguar Sali Berishën si person të shpallur non grata. I pyetur për këtë kërkesë të grupit parlamentar Demokrat, Berisha u përgjigj. Ka vetëm një grup parlamentar të Partisë Demokratike dhe jo dy grupe parlamentare të Partisë Demokratike. Çdo deputet i Partisë Demokratike është i thirrur të ketë realitetin parasysh. Nuk ka dy grupe parlamentare të Partisë Demokratike. Për sa i përket fletushkës që lexoi zoti Alibej, mund të them vetëm kaq se në atë fletushkë Lulzim Bashën e shtronte në plashë tregu. Berisha ka deklaruar me ngulm se do të jetë në garën për kryetarin e ardhshëm të Partisë Demokratike dhe se tani duhet bashkimi i të gjithë demokratëve. Jemi të vendosur të punojmë për bashkimin e Partisë Demokratike me të gjitha ata të cilët besojnë se vota e lirë antarëve të saj duhet të bashkojë demokratët. Tashmë në Partinë Demokratike duket se ka tre grupime. Një që vazhdon mbështet Lulzim Bashën, grupimi tjetër i Berishës dhe një grup që duan largimin e të dyve, Bashës e Berishës. Megjithse në selinë e Partisë Demokratike ujra duken të qeta, underground duket se ka lëvizje për të rreshtuar në grupimin që do të ketë në të ardhmen dominancën e partisë.